I them kësaj Andronikës që ka qeftri me Skënderbeun, që mos e përmend më Partinë Socialiste se ti nuk e njeh fare. Por në fakt, nga që s'ka më socialist, normal që të del ty, sepse këtu socialistët nuk janë më. E them unë se kur kam qenë unë Partinë Socialiste, ka qenë komplet gjë tjetër, pavarësisht se ku jemi sot, qoftë unë, qoftë Gramozi, apo Musa Ulqini që është atje, apo dhe Rion Braçë këtu. Ka qenë tjetër kohë, ka pas të tjerë njerëz, e ardhmja bëhet duke mbajtur mend të kaluarën dhe duke kuptuar nga gabimet e skaluarës, dhe nëse ju nuk kuptoni nga gabimet e skaluarës, kur nuk keni përtecur aty ku duhet të shkoni. Dhe e dyta, ka të drejtë Elisa, që thotë që ne nuk merremi me njerëzit, sepse vërtet nuk merreni me njerëzit, po ju merreni me veten tuaj. E nise si revolucionare Elisa politikën, por do të hiqesh si borgjeze, por borgjeze nuk të bëjnë paratë. Borgjeze të bën shpirti dhe mendja dhe dia, mos e haro këtë.